Sa dritë, Dana ish kryetari i qarkut të Vlorës është kërkuar me mocion mosbesimi, kërkuar kjo nga antarët socialist. A i ka denancuar procesin që qojë në votim dhe më pas shkarkimin e ti dhe zgjidhje Ervis Moskës si kryetari i ri i këshillit të qarkut të Vlorë. Manipulim votash, ndërsa i kërkohej prefektes së qarkut të mos firmos shkarkimin, një proces i cili ishte totalisht i manipuluar duke cilësuar si një puç institucional. Sadrit Danaj, ish kryetari i qarkut të Vlorë, shkarkuar me emocion mosbesimi të kërkuar nga antarët socialist, ka denoncuar procesin që çoi në votim dhe më pas shkarkimin e tij dhe zgjedhjen e Ervis Moskës si kryetari i ri i Këshillit të Qarkut të Vlorë. Për këtë qëllim, Danaj ka bërë dhe një kallëzim penal ndaj komisionit të votimit të ngritur gjatë mbledhjes së datës 11 prill në mbledhjen e Këshillit të Qarkut, një kallëzim tashmë i depozituar pranë prokurorisë së Vlorës dhe prokurorisë së përgjithshme, aty ku antarët e këtij institucioni akuzohen për manipulim vote dhe shpërdorim detyre. Ish kreu i Qarkut ka bërë publike të gjitha votat e hedhura nga antarët, ndërsa sipas tij ka prova të pakundërshtueshme se ato janë manipuluar pas procesit të votimit, duke bërë të njohur edhe një nga votat e cila është manipuluar, edhe pse ka foto dhe pamje filmike që tregojnë të kundërtën. Danaj e ka cilësuar një proces fals shkarkimin e tij të bazuar vetëm në motivacionin se kishte humbur besimin e Partisë Socialiste. Danaj është një nga mbështetësit kryesor të lëvizjes së zgjidhja në Vlorë, lëvizje e cila drejtohet nga ish deputeti Koço Kokdhima. Pasi i vetmi argument i ngritur për këtë mocion ishte sepse unë mendoja ndryshe. Mendoja ndryshe nga idetë e Partisë Socialiste dhe sepse unë jam me filozofin e lëvizjes tashmë të njohur kombëtarisht dhe ndërkombëtarisht që quhet lëvizja zgjidhja. Fakti me të cilin duhet të njoh ka të bëj me manipulimin e zgjedhjeve për këtë mocion. Ju kam sjell këtu të gjitha fletë të votimit, të 15 fletë të votimit që kanë votuar antarët e Këshillit të Qarkut. Kjo vot nuk ndodhet në asnjë nga fletë të votimit që unë i tërhoqa. Me këtë vot është rrëzuar kryetari i Këshillit të Qarkut dhe ndryshuar drejtimi i këtij institucioni kaq të rëndësishëm, këtij institucioni kushtetues, me këtë vot të manipuluar. Dhe ka komisioni i votimit, i cili sipas nenit të kodit zgjedhor dhe të gjitha abuzimeve që kanë bërë, dënohen me deri në 7 vjet burg. E kam bërë këtë dhe e kam dorëzuar letrat pranë prokurorisë dhe po pres me qetësi që ligji të veproj kundër këtyre abuzuesve të pushtetit të popullit. Po, është e vërtet, unë ditën e sotme i kam mbledhur gjitha dokumentacionet dhe faktet që janë filmike edhe shkresore dhe kam ngritur dhe kam nisur një akuzë në prokurorinë e përgjithshme dhe në prokurorinë e rrethit të Vlorës për këtë krim të shëmtuar, duke u nisur edhe nga faktet cilat unë i përmenda në këtë konferencë shtypi. Ndërkohë pritet tashmë edhe vendimi i prefekturës së Qarkut të Vlorë nëse shkarkimi ose jo i Danaj do të cilësohet i rregullt. Nga 28 këshilltar që ka Këshilli i Qarkut në mbledhjen e datës 11 prill votuan pro shkarkimit të tij 15 anëtar. LSI u largua nga salla ndërsa Partia Demokratike dhe PDU nuk morën pjesë në mbledhje.